Përshëndetje po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, çfarë po diskutohet sot në botën virtuale. E largojmë dimrin me një ditë të shkëlqyer, dielli shkëlqen këtë 14 mars, me veroret në duar, duke shijuar ballkume tradicionale, koncerte, panajire, performanca, dhe në qytetet kryesore, por jo vetëm, në qytetin Elbasanit, Tiranës, në shumë qytete të tjera të Shqipërisë, ku në fakt janë organizuar edhe parada të ndryshme, siç duken edhe nga pamje, të cilat janë shpërndarë në platforma të ndryshme sociale. Momentet teje të bukura nga qyteti Elbasanit dhe i Tiranës së shpërndara nga kryebashkiaket respektiv, por edhe kryeministri Edi Rama, momente gëzimi ku qytetet janë mbushur plot, të rinjë, të reja, fëmijë, prindër që kanë dalë në rrugët kryesore të qyteteve, duke marrë pjesë në të gjitha aktivitetet të organizuara siç janë festivali ballokumes, performanca muzikore, panajire, ekspozimi makinave retro. Kështu në fakt paraqitet edhe situata e këtij 14 marsi në Elbasan edhe në Tiranë, festime 24 orëshe, të cilat do të vijojnë në fakt të përgjatë të gjithë 14 marsit me momente të ndryshme dhe madje edhe një koncert në qytet në Tiranë nga artistët më në zë të muzikës moderne, të cilët do të performojnë edhe hitet e tyre. Kryeqyteti Tirana është paraqitur kështu që prej paradites së 14 marsit, rreth orës 8 apo 9 në fakt kanë filluar dhe aktivitetet, shohim dhe instalacionin e re, se cili është kthyer në fakt edhe në një pikë takimi të artit dhe performancat ndryshme parashtrohen në atë instalacion, por jo vetëm, në parkun Rinia ka pasur aktivitete, në të gjithë bulevardin ka pasur edhe një panajir me produkte tradicionale dhe njerëzit kanë shijuar në fakt këtë 14 mars, pikërisht në këto kushtet e jashtëzakonshme edhe të motit, duket se 14 marsi ka shkëlqyer edhe dielli përgjatë Shqipërisë në qytete të ndryshme, ku është festuar dita e verës. Ndërkohë, për të vijuar me disa nga ngjarjet kryesore në rang ndërkombëtar, të cilat janë transmetuar në platforma sociale, janë komentuar, janë bërë virale, nuk kemi si të mos flasim fakt edhe për tentativën e tretë të raketës Starship nga kompania SpaceX, e cila pas dy tentativa testeve të para të drithëruese dhe eksplozive pasi raketa shpërtheu në qiell, një test i cili ka nisur prej Starbase, facilitetit në Boca Chica në Texas, aty ku ndodhi në fakt edhe zona e kompanisë SpaceX, e cila bëri një fluturim rreth pak më tepër se një orë, hyri në hapësirë e më pas u rikthye për të prekur edhe atmosferën e tokës. Misionin e kompanisë SpaceX me pronarin dhe drejtuesin e saj Elon Musk për të vijuar teste më komplekse. Dikutojmë se në fakt të qëllimi tyre është që të dërgojnë të raketë në hënë së bashku me astronautët e NASA-s, e mëtej qëllimi tyre edhe më i plot është edhe dërgimi njerëzve në Mars. Videot janë transmituar edhe i gjithë fluturim është transmituar drejt për drejt në platformat e botës virtuale, në website-in e tyre, por edhe në platformën në rrjetin social X me pronar Elon Musk, i gjithë rrugëtimi së bashku edhe me të gjitha shpjegimet e domosdoshme për të kuptuar në trajektori ka marrë raketa Starship. Ky është edhe qëllimi tetë i rëndësishëm i SpaceX që të çojë njerëzit në Mars për herë të parë, ndërkohë që NASA ka zgjedhur raketën Starship si mjetin që do të ulet bashkë me astronautët e saj në sipërfaqen e hënës në misionin Artemis 3, i cili do të zhvillohet në shtator të vitit 2026. Për të folur për të tjera situata, zhvillime të cilat kanë marrë vëmendje në rrjetet sociale, brenda 6 mujorit të dytë të këtij viti 2024 në të gjithë botën, ndjekësit kurioz të televizionit do të mund të sintonizohen me valët e televizionit kombëtar të Koresë së Veriut. Për më pak se 16 pound në muaj, abonentët do të mund të shohin dhe dëgjojnë këngë të zëshme ushtar, të cilët marshojnë, gjithashtu edhe edicionin informativ së bashku me folëset që qajnë në televizionin qendror korean dhe stacionin e tij radiofonik.
Ndër përmbajtjet e disponueshme do të jenë edhe telenovela rreth ushtarëve që largojnë armiqtë të klasës jo besnike dhe gjithashtu sitkome, seriale nga apartamentet e shkëlqyera të Fenjanit. Ka gjithashtu plane për një aplikacion për përdoruesi që do të kenë të gjitha lajmet më të fundit dhe thashëthemet për diktatorin Kim Jong-un, lideri suprem, të transmetuara drejt për drejt në telefonat e tyre inteligjent. Televizioni qendror korean, vetmi kanali aksesueshëm ligjërisht i Koresë së Veriut, tregon një rrjedh të qëndrueshme të lëshimeve të raketave, paradave ushtarake dhe lajme të këqija për kudo në botë që nuk është Koreja e Veriut. Si përmarrja e re, gjithë kjo ide është krijuar nga Kolima Front, e cila e përshkruan veten si një iniciativë pavarur e miqësisë midis Polonisë dhe Koresë së Veriut. Faqja e internetit e kësaj organizate thotë se synon të kuptoj Korenë e Veriut dhe kulturën e saj dhe të bëj informacion të verifikuar rreth vendit të disponueshëm në hapësirën publike në mbar botën. Shërbimi do të vjetë në dispozicion pikërisht në mbar botën duke përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Korenë e Jugut, ku mund të shkelë ligjet e sigurisë kombëtare dhe të jetë i palishëm për t'u aksesuar. Kanali tha se nuk do të paguajë tarifa Koresë së Veriut ose nuk do të ketë ndonjë marrëveshje kontraktuale me pikërisht shtetin komunist. Ambasada e Koresë së Veriut në Varshavë raportohet jetë mbështetëse e planit, ndërkohë që kanali operon brenda ligjeve të Polonisë, Kanadas dhe Gjermanisë dhe gjithashtu respekton disa ligje relevante të Koresë së Veriut, ka thënë një zëdhënës për median The Telegraph. Ai gjithashtu tha se nuk ishte ende abonent sepse shërbimi nuk është nisur ende, pra do të filloj brenda 6 mujore të 2 të vitit 2024. Ka pasur edhe mendime në fakt për këtë organizat që ka bërt mundur edhe këtë fushatë dhe iniciativën për Kolima Front, e cila është konsideruar si një organizat shumë e vogël, antarët e së cilës janë disa të rinë polak me pikpamje politike komuniste. Kështu të pak të nga shpiron një studiues polak, e cili ka folur edhe për radion Europa e Lirë. Ndërkohë që përsa i përket edhe përmbajtjes, do të ketë serialet ndryshme, pa tjetër të gjitha të censuruara, ndërkohë që janë shpjeguar disa pritaj, një sitcom i quajtur Fshin Tan i përqendruar rreth një ndërtesa me apartamente moderne në Fenjan me mesazhin se besnikët e regjimit do të shpërblehen me rroba dhe pajisje shtëpiake në mod. Kjo është një ndër përmbajtjet të cilat do të transmetohen për të mos përfshirë fakte, për të mos folur fakte dhe për ato që po shohim në ekran në këto momente, të cilat janë parada të ndryshme apo këngë të ndryshme që janë të zakonshme për televizionin qendror të Koresë së Veriut. Ndërkohë, për të folur për të tjera situata, flasim në fakt se çfarë po ndodh me aplikacionin TikTok në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka qenë drejtori i përgjithshëm i TikTok, i cili ka folur dhe ka paralajmëruar se mbyllja e aplikacionit në SBA në fakt do të mbyllte mira bizneset vogla dhe do të jepte fuqi gigantëve të tjerë të rrjeteve sociale. Shuzi Chu deklaroi se kompania do të bëjë çmos për ta parandaluar mbylljen e TikTok. A i ka shprehur në deklaratën e tij të parë publike, nëse kalon legjislacionin në Senat, do të jap më shumë fuqi drejtuesve dhe kompanive të tjera të rrjeteve sociale. Do të nxirrte po ashtu miliarda dollarë nga xhepat e krijuesve dhe bizneseve të vogla, do të rrezikonte pushimin nga puna të më shumë se 300.000 punonjësve amerikanë. Ndërkohë që dhoma përfaqësuese me shumicë dërmuese votoi ditën e mërkurë një ligj që parandalon që detyron pronarin kinez të TikTok, ByteDance, të shes aksionet e platformës brenda 6 muajve, ose do të ndalohet përdorimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Projekt ligji kaloi 352-65 vota në një votim dypartiak, por ai përballet me një rrugë më të pasigurt në Senat. Projekt ligji erdhi pasi Washingtoni beson se rrjeti social TikTok përdoret nga qeveria kineze për vjedhjen e të dhënave të qytetarëve amerikan dhe ligjvënësit pretendojnë se ByteDance, kompania më, i nënshtrohet qeverisë kineze e cila mund të kërkojë akses në të dhënat e konsumatorëve të TikTok në SBA në çdo kohë që dëshiron. Një gjë e tillë është mohuar nga drejtuesit e kompanive. Një video e bërë viral në rrjetet sociale nga Irani, në cilën fakt të vjojnë edhe situatat mes filmimeve të grave të cilët nuk përdorin edhe hijabin në ambjente publike. Kjo e radhës është trënditëse dhe në fakt ka krijuar dhe disa teori konspirative dhe hashtags në platformën X. Gjyqësori i Iranit ka konfirmuar arrestimin e 4 individëve të cilët dyshohen si të angazhuar të lidhur me këtë video që qarkullon në media sociale që tregon një konfrontim midis një kleriku dhe një gruaje në një spital në qytetin qendror të Qom.
Akuza e arrestit është akt I qëllimshëm që synon të mbjellë përçarje brenda shoqërisë. E në fakt, ka pasur një përçarje të shoqërisë iraniane pas edhe shpërndarjes së kësaj videoje. Sipas agjencisë së lajmeve Tasnim, e cila është e lidhur me korpusin e gardës revolucionare islamike, zëvendës prokurori tha se individët arrestuar akuzuan për shpërndarjen e videos në kanalin e lajmeve në Iran International me qendër në Londër, ndërkohë që zyrtarët qeveritar kishin mbrojtur fillimisht klerikun e përfshirë në konfrontim. Le të flasim për këtë video të bërë viral në rrjetet sociale. Një grua pa hijabin e detyrueshëm duke mbajtur fëmijën e saj, që filmohet me një klerik. Ky rast ka sjellë zemërim të gjerë publik dhe online dhe duket dhe zemërim jashtëzakonshëm I gruas në fjalë, e cila e sheh veprimin e klerikut që e filmon, I lën fëmijën e mitur foshnjë të ëmës dhe I drejtohet klerikut. Përse je duke më filmuar, duke më bërë video, më jep telefonin tënd, fshi videon më një herë. E pas edhe këtij konfrontimi, burri është larguar me telefonin dhe videon brenda në telefon. Gjendja e gruas mbetet ende e panjohur. Përpasoj është krijuar një hashtag në platformën X, ku është gruaja e cila u pa në spitalin kom. Gjithashtu, nuk ka asnjë informacion të mëtejshëm për klerikun e përfshirë në konfrontim. Rastet të tilla në fakt janë të shumta. Ka pasur edhe protesta publike për ndërhyrjen e klerikëve dhe zbatimin e hijabit të detyrueshëm, veçanërisht gjatë dhe që nga shpërthimi I protestave mbar kombëtare në shtator të vitit 2022 pas vdekjes së Mahsa Aminit, ndërsa ishte në paraburgim nga policia për një shkelje të supozuar të ligjit për mosvendosjen e shamis. Rastet janë të shumta. Kjo është një ndër tyre, e cila në fakt ka krijuar shumë shqetësim. Jo vetëm për shoqërinë iraniane, por për të gjithë botën, teksa pyesin se ku ndodhet gruaja, ende nuk ka një informacion për gjendjen e saj dhe vendodhjen e saj. Ndërkohë, flasim në fakt për një ngjarje, një aktivitet për mbledhjen e fondeve të organizuar nga Partia Republikane në Kansas. Ata vendosën një manekin të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden dhe I dhan mundësin, le të themi të gjithë pjesëmarrësve në këtë aktivitet për mbledhje fondesh, që ta përdorin atë si një thes boksi dhe ta grushtojnë, ta sulmojnë, apo të gjuajnë me objekte të ndryshme presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Komentet kanë qenë të shumta në lidhje në fakt edhe me këtë video të bërë viral në rrjetet sociale dhe shumë njerëz pyesin ku po shkon bota dhe shoqëria jon kur veprimet e tilla duken humoristike dhe qesharake. Papa Francesku po përgatitet të botoj autobiografinë e tij, pjesë e së cilës në fakt u botua në shtypin italian. Ka qenë gazeta Corriere della Sera, e cila siguroi një pjesë nga autobiografia e Papa Francescut, e cila do dalë më 19 mars në Europë dhe në Amerikë. Një autobiografi e shkruar së bashku me një gazetar italian dhe duke ju referuar viteve të rinisë, Papa në autobiografinë e tij zbulon se përpara se të hynte në seminar, ishte dashuruar me një vajzë. Ajo vajzë punonte në industrinë e filmit, shumë e ëmbël, e cila më pas u martua dhe bëri fëmijë. Pastaj një ditë shkova në dasmë në një xhaxhaj dhe takova një vajzë. Ajo ishte aq e bukur dhe e zgjuar, për një javë nuk më hiqej nga mendja dhe e kisha të vështirë të lutesha. Për fat, kaloi dhe arrita të I përkushtohem plotësisht thirrjes së Zotit. Një le të themi detaj ekskluziv nga jeta e Papa Franciskut, një detaj I tet interesant për gjithë botën, të cilën shpeshherë vrasin mendjen se çfarë ndon, çfarë ka ndodhur në rininë e Papa Franciskut, edhe në brendësinë e tij në botën e këtij të ndjenjave dhe të emocioneve. Ndërkohë përse I përket edhe Vatikanit, edhe nëse ai do të dorëhiqet një ditë, Papa Francesku shprehu se disa janë më të interesuar në Vatikan për politikë, në fushatën zgjedhore. Është njerëzore, mos u friksoni, kur Papa hyn në spital, ka shumë mendime. Ka edhe disa që shfrytëzojnë informacione të caktuara në avantazhin e tyre ose për të përfituar diçka nga publikimi I tyre. Për fat të mirë, pavarësisht kohëve të vështira, nuk ka menduar kur ta lë pozicionin tim në krye të Vatikanit. Për ta përmbyllur, do të shohim disa imazhe të publikuara nga vet futbollisti australian, I cili është Joshua Cavallo. Ai I ka propozuar partnerit të tij në fushën e Adelaide United's Cooper Stadium, duke konsideruar atë si një hapësirë të sigurt në fakt për të bërë edhe këtë propozim romantik për martesë.
Cavallo, i cili mori mbështetje ndërmuese nga komuniteti botëror i futbollit, pasi doli hapur për seksualitetin e tij në vitin 2021, tha se isha e drejtë ta ndaja këtë moment të veçantë në fushë aty ku filloi edhe marrëdhënia jon. Mes fushori australian, 24 vjeç, ishte në atë kohë, në vitin 2021, lojtari I parë profesionist, mashkull I ligës, që doli në fakt hapur për seksualitetin e tij dhe bëri bujë ndërkombëtare. Ne kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Words, ju rikujtoj se mund na gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe në YouTube me emrin ABC News Albania. Aty keni hapësirën për të lënë komentet tuaja në lidhje me ngjarjet kryesore të ditës, të cilat mund t'i lexoni të përditësuara në kohë reale në web faqen tonë abcnews.al, por mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencë 105.m. Unë ju falenderoj për vëmendjen, mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashmirëpafshim. Jetë përhesin, pak të shirushëm, nën gada.